Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar Danka Norman zhvilloi këtë ditë të takimin në zyrat elektorale të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike në Elbasan, por nuk preferoi të bëjë komente për mediat, ndërsa drejtuesi politik i Partisë Socialiste në Elbasan, Taulant Balla, tha se është i angazhuar për proces demokratik zgjedhor. Un me të gjithë ambasadorët takohem shpesh dhe gjitha biseda janë biseda miqësore, konsultative dhe asnjëherë nuk marr porosi. E vetmja gjë që dua të them është që Partia Socialiste e Shqipërisë edhe strukturat e saj këtu në Elbasan po punojnë çdo ditë për zgjedhje normale, demokratike. Balla shfrytëzoi rastin për të përçuar një mesazh për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i cili ende nuk ka vendosur modelin e fletës votimit, duke ia faturuar vonesën përfaqësuesve të opozitës. Prandaj lutem përfaqësuesve të Partisë Demokratike në institucionet e KQZ-s se bashkë me ambasadorin ram dakord që partitë politike duhet të kishin hequr duart një herë përgjithmonë nga procesi i administrimit, por marrveshja e 5 qershorit ishte një marrveshje që ishte nuk varej nga ne, ne ishim kishim gjithë dëshirën t'i ofronim Partisë Demokratike që t'i plotësonim çdo dëshirë, por mos shkojmë deri këtu sa të zëvendësojmë fletën e votimit me faqe gazetash. Pas ballës, ambasadori britanik zhvilloi takim në shtabin e Partisë Demokratike me drejtuesin politik Gazmend Bardhi. Ky i fundi deklaroi se ka dërguar në SPAK 3 denoncime për krime zgjedhore. Gjatë gjithë kësaj periudhe, ne kemi identifikuar raste të krimeve zgjedhore për cilat i jemi drejtuar SPAK-u. Dua të kujtoj këtu që personalisht kam depozituar 3 kazime pranë prokurisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, që nuk lidhen thjesht me incidentet shkaktuar nga eksponent krimit të organizuar, por edhe me fenomene tjera si që presionin ndaj administratës publike, presionin ndaj shtresave në nevoj, personaj që marrin ndim ekonomike, përdorimit të burimeve shtetrore nga partia në pushtet, si kunder individ që janë përfshirë në fenomenin e blerjes votave dhe mbledhjes kartave të qytetarëve. Janë të gjithë identifikuar me emër dhe me mbiemër dhe gjerastin të bëjthirje prokurisë posaçme kundër korrupsionit që të vijoj hetimet dhe ti përballë këta individ me ligjin dhe si mënyra e vetme për të garantuar zgjedhje të lira dhe ndershme edhe në Elbasan. Dy javë më parë, qytetin Elbasanit e vizitoi edhe ambasadori e SBA-ve Juri Kim, e cila kërkoi fushat dhe proces të ndershëm zgjedhor.